Këtë një lojë e re që kemi fut në emisionin ton, ka të bëj me kozmetik, me grim. Do të kemi 8 kuti pas pak në esil dhe feri, 4 nga to janë Bosch dhe 4 kanë produkte të kozmetikës brenda. Nëse unë e qëlloj një produkte kozmetikës, kome të lyjë me të. Nëse ti e qëllon, atë në gjynë mu. I kemi gjithsej 8. Përzi pak se po, artit që një është dikon, mas një nga... A pena e sama? Po, atë qëka. O, diska. Një është. E thotë është ta? A gjithasht? Po. Shumir. Ku pëndëm? Yes. Yes. Wow. Ku kini gjithë ka është dëbukum? Hajtë si sytë, s'ka një dhe. Hajtë si. Qa duro me bërë? Hapi sytë, këqë në ajtë. Qërë hutën. Hapi sytë. Këmë gjo, Arte. Arte Joana? Këmë bërë, këmë bërë. Hajtë dhe pas. Halo. A se të shkojnë ty me gitarë, jo kini qef me ly sytë, pa. O, sa bukur, a vëzime dhe si një tjetër ishtë ta bëjë një, zë s'kua kuptem, që të pas ka i arë. Mira, bëllë, bëllë, se s'ki nevoj tash. Hajde. Shku pejt tash. Tata. O, sa bukur. A është një mirë këse? Se së sekët. Rezistant më përështë. Hapen gojen. Hapen gojen. Hapen të shumë. Ape përzim dhuzë pak shtar? Shta keni më fshi, apu? A e prej njësta. Shë që s'ka përështë. E shala e që loj diska se meta pa ljuj sa. Yes! O, që së bu. Sa me bu tash? S'ke nase. S'ki kujqet ma shumë kur gjohë. Me gjesht më përështë. A e bune shkovi ta? S'ki kujqet kur gjohë. Të t'i full kërë kërë. Ani më nëshë. E t'pak bollë në bënja. Se më dhe pashë atë. Një këna? Në në këtër bollë në pashë. S'po vrejo? S'po vrejo t'i sa. Si me t'pas putë në e kështëm? Katë. E katë. Në në natë. Katë e në tatë. A përë po bo thema në kina po? Dyja t'jën t'më është ta. A, i pa lidhje. O, kjo pas ka mjetë e kësit, në bimëse. Hajtë më qenë litë sytë. Hunën, hunën. Pse hunën? Hane që për të bëjë sytë, kështë e pa gjëmë. Mavi, mavi. Kërë që shë zbërë me punë hunë? Kërë shë jasë më bretë. So, që fa në fake patë edhe tja i... I lyva bus në fake. Ermala, vazhdojnë a unë e kemë. A i në lyna që? A di shollë me se kine. Kësë përshë vetën, apo? Jo, ta më puna me pa në vetën. Ma mirë. Ermal? Pa kja për zjedhë. Gondja, a na i bjerën edhe një kuti, se na i kena vetë 7 kutia. Para se me fillu, deshta mi përshëndet shumë në zonësat që ka nërë sot nga shkolla që lepë qabej. E më fajndru që jëmë për zanë në mire. Edhe mi uru shumë sukses. Bravo. Hajde, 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 hajde. Ermal veç kape një mësi Allah katë është nuk, se edin të anë sëllatë. Kua? Qa duhet me qëllë, me veçum një shumë? Po, qëllë e kështë shumë. E thotë, okej. Po konë mirë me depilu ma së pari. Qa është? Êshtë... Qëse e kokë? Johan, pje. Na i thonë asing. Kur gjësë është? Po është pluër. Vëq pak për ta preko të synë. Mshale, a di sa bukur dhjën Shqipja? Jo be. Seriozisht? Shka si me? Tash mas e kena hort. A peshe vetën ta ekroni atë sa bukur për dokësh? Mas e kena hort tash ata një bëni. Pa i qysh t'ka dhjë edhe kjo. Pas ka dit ljume. Ljume i mesëm. Kjo është kejt hakmarrë. Se s'ka arë dhjë. Shka s'pës pëtë s'ma kam bu nene. Okej, vazhda të ashtë. Kua? Oshë kutia i otja, vazhdem. Oh, ma po. Në më të në kartë që kanë. Kua? Hakmerro. Me qka duhet? Me gjesë. Êshtë dikon një kësë. Dhe së të pikë. Ja, ja, unë e du mirë, bëma ato. Një të relaxë.
është dika një, po sëmë për gjejtë. Hajde. Hajde, shte ne kryqë atë. Hajde, ma e dosë. Ti një vesë puna vetë. Qa puna banë? O, sa brukër! Që i dhëma bënë këto? Shumë mirë. Unë e spesho vetën që mua. O, sa mirë. O, ta rotë ima. Si mu konë dërës. Pa. Këra me të rogë dili. Veç këtë. Veç kunë është. Hajde, Ermajtë se kjo pa. Ok, bashkë da Ermajtë se me pa ta thonë. E kapë, Ermajtë. Jo, jo, se kapë, se kapë. Se këm kapë. Veç këtë ja bëna. Shumë bëvanë një, hajde. Hajde, hajde, tarë se, qëta është ki bujtja, Aljoz? Qa të kanë thotë? O, qa për të isha mirë. O, pa, më rëshiti. Pa ire. Më rëshiti, pa ire. Edhe për ljumin hak me rë. Ja, më pas një që është plak. Shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Këna me dajnë. O, sot, jo. Po, po, mjë, mështë të të valioni, që është të se? Më nërë drejqë. O, shumë. Për që është kjo? Kja është përsypë të kësaj rade për vendosin. E pëse përsypë ja bëmë gufë? Jam gatë të vëllapi. Ja, kam ishte një të dashur. Oke, okay, edhe dy kena, vazhdo me tjetërën. Ah, bada. Oh, ja. Një telefon është. Qëka që do të në shkrim fëtyrë? Pi federatës. Êshtë qka është kjo? Êshtë për buzë, po mund është me shëtë gjithë ka. Ja pak se ka të hova, ka nevoj. U, sa mirë, që sa mirë. E, sa mirë tita. Wow. Sa mirë, kur që je. Mikja ime. Mikja ime dashë. Je bosi gjysa e stradës. Qa këtë tyra? Je bosi gjysa e stradës. Këtë njëjtë në goje kanë, njëjtë në hunë, njëjtë në... Po, që? Së shpeti e... Doktorin s'pëndrojnë drejtë që unë. Po ka matë mirë. E? Që sa mirë. I shola më në shmonë vetë, në ebi. E, që shetë bo. Me thotë. Tolla fitus, po mjenë keqë. Bravo.